Policia u pasërish në fshatrat kufitare të Kamenicës. Me urdhër të prokurorisë së Gjilanit, policia, inspektorati dhe doganat e Kosovës kanë marrë këtë aksion në fshatin Hodonoc të Kamenicës. Ekziston dyshimi se brenda kësaj shtalle ka kafshë të kontrabanduara, por pronarët e kësaj firme, brenda së cilës dyshohet se janë 4 krerë lop të kontrabanduara, duket se gjetën paqe fillimisht me doganierët e Kosovës. Por pijet nuk ishin shërbimi vetëm që ofruan antarët e kësaj familje që dyshohet se janë marrë me kontraband. Si të shihet në këto pamje të gjiruara nga të shtatë, ata kishin edhe dhurata tjera për inspektoratin e policisë që duket se ishin cigare. Por ata që u treguan miqësor me autoritetet e sigurisë nuk ishin të tillë me gazetarët. Hop, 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 atje që, hop, masë më qëtë punë. Atje thire i prokurorin, a ka nevojnë? Shpirë dhe kanë dush, Madje në prezencë edhe të zyrtarëve policor dhe të doganës, ata fyen ekipin e televizionit Shtat dhe gazetës Ekspres. A di sa dashi? A di sa dashi? A di sa dashi? Si ti? Si ti dashi? Çe çto? Çe si lopë? Çe si smerë? Fyerjet dhe kërcënimet nuk u ndalen në asnjë moment. Por ky nuk ishte familjari i vetëm që kërcënoi ekipin. Pak minuta më vonë tek vendi ku përqëndronin gazetarët dhe kameramani erdhi edhe një grua. Kjo në prezencë të policisë fotografoi gazetarët duke i kërcënuar se privatisht do të merren me ta. Jo, jo, kështu ke të gjiru, ke du gjiru. Ke du gjiru. As ju nuk keni të drejtë, po s'ka problem, s'ka problem. Privatisht, mëni me pos problem. Kali mos tonë, nuk e të rati. Gjithë këtë situatë, policët vendosën të shikojnë nga distanca pa ndërmarrë asgjë, ani pse televizioni u bëri thirrje për t'i dalë në mbrojtje. A jeni policët? He, a jeni rregull? Pas disa orëve qëndrimi, aty zyrtarët policorë së bashku me familjarët që ishin pronarë të stallës, ku po krye kontrolli, erdhën përsëri duke fyer ekipin e gazetarëve dhe udhëhecit e mediumit. Për gjithë këtë situatë, televizioni Shtat ka njoftuar inspektoratin policor dhe policinë e Kosovës.